Një serial emocionues për dy shpirtra binjakë, Sarasvati Chandra dhe Kumud, të cilët janë të dënuar nga fati dhe traditat që të mos jenë bashkë. Chandra nahi Saraswati Chandra mere naam se meri maa ka naam koi alag nahi kar sakta. My son, Saraswati Chandra, has decided to get married. Një histori dashurie plot ndjenjë, krenari dhe paragjykime mes dy të rinjve që duken të largët, por që nuk mund të kontrollojnë dot zemrat e tyre. Ab is chitthi ka jawab main dungi. Një tjetër prodhim indian madhështor dhe i suksesshëm, bazuar në një roman bestseller. Happy birthday, Daddy. Sarasvati Chandra, së shpejti, premierë absolute, vetëm në TV Klan dhe Klan HD.